Qysh qatë shuni, s'po më hap fare telefonin klumi, ka ikën plazh me shoqnin, as nuk për mami telefon që arrit ashnosh, jam mirë, jam ashtu, fare më s'ma pas telefonin, bën me rak kot, hapë me mam telefonin. Po merr mami telefon, po kam marru ta marr që kam arrit. Alo ma si e? Po kam arrit, më fal sa harrova të merr janë. O, shishur, më mam, po ku e pata telefon, më mam, një sa të herë porosita, merre mamin telefon, sa të arrish se bëhe me rak, më mam. Aman, më mam, shishur më telefon, ha, arritët mirë. Shumë mirë, ma shumë mirë, diell, plazh, super fresk, shumë bukur, pra kalojmë shumë bukur, ti si je? Shumë mirë, mam, kënaqur, vetëm kujdes çat kam porosit, kujdes lekët ke çanta dhe me kursim lekët mam, tak, me kursim gjithçka se jugu është shtrenjt biri mamit. Hajde, ja kalofsh bukur, edhe mos harxosh shumë lek, hajde. Po e di, ma e di se cilit paguaj për gjërat e veta, e di. Se cilit paguaj për gjërat e veta, bravo, e shikon ta kam su mami për men, çat kishe mami kënaqur, me kursim lekët, edhe kujdes mos u fu thellën nga ujë, kalofsh bukur mam, hajde. Hajde, dhe merr mami telefon para se me flet gjumë, hat kishin mami, se bëjmë rak. Hajde. Natën e mirë, paqim. Rri pa mrak ma, okej? Ciao, put fort, ciao. Qoftë ju pëlqeu kjo video, jepini like edhe follow këtu në TikTok për më shumë video. Faleminderit shumë, ciao. Marrë me më mbëjt flas, se i di dy gjëra, se po bërtas, se këtu kam vesh dhe muret moj, se përhapet lajmin në përlagje, pastaj jo merr me tash e theme, jo unë marr njerëzit me llafe e kështu e ashtu. Tani më thujti mu një rast që moza e ka pas shtëpinë nxit dritë. Asnjëherë. Man i kemi shku një herë prit të kujtohem. I kemi shku një herë, kishte martu çunin, nuk e di, shkum për kafe, për t'i pi kafe për çunin e diçka e tillë, shkum në shtëpi asaj, kishte bler gjithë rrok, ma çorape, brek, kishte futur tani nga dhoma gocës, e kishte ndër në hapadashje, edhe duk gjithë rrumuja aty, kishte pastruar vetëm hallin, sa për mos me e pa njerëzit atë kur vini me pi kafe mos me e pa rrumuj. Tu për faqezes. Mi bëhet ashtu s'bëhet. Pa tash Pranaj, unë qunin tim, e kam qun kalamanin tim, edhe e kam su tak, me lame, shplame, gatu, me prit mysafirit, ajo thot, se s'ka gjë se kur shkoj ke burri do i mësoj. Pa aman, do shkoj atje nesër pas nesër do shkoj ke burri, ke vjera, do thoj, po pse, kusht ka rrit ty këshu, turp e faqezes. Edhe kush do i haj pastaj, moza do i haj gjitha lafet, sot i madh. Ne muhabet po bëjmë, muhabet. Në këtë kafe rat, fliske ti goca mozës shumë e mirë, jo moza e ka shpinin shumë të mirë e ashtu. Më falë ti ta shikot. Hajde, pjetë kafe rat. Kemi një hall të madh. Lulet kuqe apo blu? Blu se shkoj me mobilet, apo të kuqe. E kuqe zjarë që ta thy pak. Apo të dyja? Apo, ja, blu. Vetëm blu? Veri manga. Apo vetëm, të kuqe, ma mirë të kuqe. Apo pa lule fare. Po në gjanë, si kokot në gjanë kështu, E kuqe, blu. Ta vem shu kujti bje djeta është e vërteta? Kujti bje djeta është e vërteta, në që se nuk besoni, filloni numëroni, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E kuqe. E kuqe, pra. Faleminderit. Apo blu. Kujti ra e djeta e blu së më duket. Apo e kuqe. Shkuani në komente, blu, apo e kuqe. O ma, do ma blesh iPhone 15 për vitri? Kismet, qofim që do të prej nga rroga. O ma, do i me pushime në 2024? Po kismet, mi mam, na i bizot i marë, edhe shofim e baj. O ma, që do bëjmë për vitri? Po kismet, mi mam. O ma, kismet do të thot po, apo jo? Po kismet do të thot kismet, mi mam. Mo baj si kur se diti. O ma, po dali qik me shokët, do mjapësh ta lek? Kismet, mi mam, kismet. Aman men që të ka thanë mami këtë vakt vitin që kaloi, e man men? Po, mami, e di, kismet. Kismet, bravo, biri mami, e di, mi i qune zjoti. Po, mirë, ma, që do mblesh për vitri? Kismet, mi mam, vitri, ka dhe pak koprit.
Oho, ma, ky kismeti s'mdash ka fare muaj, ma. Qa është kjo këshu kot? Sa e vret menjen, po kismet mi mam, kush e di do doj vitin tjetër. Hajde tash i bëj një kafe mamit, lutem. Kismet, ma. Shi, tu ngrita? Haj, sa ti ma, tho ky mu kismet. U bë, surati këtit. Hej, sa ti ma. Në qoftë se ju ka pëlqyer kjo video, jepini një like, follow këtu në TikTok kush nuk më ka akoma, edhe follow në Instagramin tim. Ju dua shumë. Kismet. Edhe pse në dy t'ina faj, ajo e jem jo unë një saj, ajo e din, nuk e haroj as një detaj. Hajde qoje, hajde qashke, qoj. Qoj, qashke, ora 12:03 akoma në gjumë. Qoje, unë qoj shpejt. Oj ki, sa e t'kam thanë Erbir, kur qojesh, habi këto dritare. Ajrose doma, ka lezet. Ashtu de, merë frym, mushet më shkruja me frym, qa është kjo dhomë këshu, hajde qoje. O ma, qa banë, ma, qa është kjo zhurmë, lutem len fleje pak, qa është kjo dritë, lutem mylla atë. Qatë mëllër e qatë bullshit se ke bodhomën, si merë frym tu i her. Hajde mu qojer, hajde se ka me fshi dhe një, hajde. Qo se do të fshi dhe ty me fshes. O ma, të lutem, a nuk jam pushim ti mërë, qa të pa ju, ndja o qova, ku do shkoj? Nuk, më do gjumë, të lutem, len flej. Do gjumë së rati jote, do gjumë, normalisht do gjumë tu, ne idejnë 3-4 në gjesë dhe ty në telefon, si mos do dush gjumë ti në gjesë. Mu qorë gjenë, shka, bëj dush, lejt dhëme dhe hajde pashtë, ha buk. Oj ky, ora 12 ti zjash mi në gjesë. Hajde qëra pashtë atë, hajke, e ka bo dhomën aty. Gjullë e ka bo, hajde mu qa shpejt, mu qa ma rëgullo dhomën, shisi ka bo robet. Oj mami, o ma du gjumë. Shisi bo, oj mami du gjumë, quni 18 vjeç. S'ke turp, hajde mu qa shpejt. Mama përsërit, mos ti mami përsërit fjallet, mos të them 2 herë. Mu qa shpejt tash, se pak si jam zhu me nerva. Edhe ty ka mangut, hajde. Ta në një pyetje kam, pse nuk në lini me flejt gjumë? Pse nuk në lini me flejt, du me flejt gjumë? Ju dua shumë, faleminderit që ndoqë këtë video. Edhe në qoftë ju pëlqeu bëjni like, edhe follow këtu në TikTok kush nuk më ka akoma, edhe gjithashtu në Instagram tim Brendolika, ju dua shumë. Mirë dita si ju kam. E djelë sot nesër keni shkollë, keni prek libra me dorë? Asi gjë s'keni prek. Po ja pse se di unë, po e di unë e di. Përgatituni se nesër du ju ngrej me nota në regjistër. Po, juve që po shikoni këtë videon. Nesër keni shkollë, është e hanë nesër. Ju ja tregojnë juve. Qa doni nesër? Me notë regjistër që ditë në parë? Doni t'ju bëjmë një test? Apo doni provim në 3 mujor direkt që ditë në parë të shkollës? Po pse s'mësoni, pra pse s'mësoni? Qa do mësoni tani? Po jo, me shpirt, jo, do t'kishit mësu, erdi dita shkollës dhe ju ngrej mësim. Nesër, dhe shikoni vetë juve. Unë e bërë atimen, ju paralajmërova t'kishit mësu, t'kishit bo gjana, po ju s'keni bo gjana, qa them unë juve. Ti moj, hiqe që në gjakizin, qa bën ashtu si chihuahua? Hoj, kja. S'keni fare ju, se jeni mësu keq. Se ku bëjmë e mirë me juve, unë ju fluturoni. S'keni fare ju, ja. Ka të regoj unë juve nesër, me në gjesë, provim. Edhe shifni pastaj, tapni së shifni tavanin, se s'keni mësu gjë, që do bëni? Nese, këte video e bëra për juve, për ata që s'kan mësuar gjë, duke përfshirë edhe vetën time, suksese nesër, edhe i dua fort. Mirë mëgjës si klasa, qysh ju ka zysha, qysh ja ka lut me pushime mirë, u knaqim, duheshin këto pushimet valet, kishin zysha. Po marrun shpejt, edhe zyshës ashtu i duk, marrun shpejt. Nejsa, qa do bëjmë sot, e linë sot fare, mos bëjmë si, dita parë këshu avashavash, i marrin gjyrat avashavash. Mirë mëgjës si klasa, i pas keni harru rregullat e mia më duket. Vjen mësusja në klas, zysha në klas, qojnë zënsit këmbë, që të presin zyshën. Ja, tani ulluni, se tani shumë vonë tashi. Ajto, kur vini nga pushimet juve, bëjni shumë qinj. Shumë të gjata këto pushimet, shumë gjata. Keni mësu në i gjë, keni kap libra me dorë. Asi gjë. Si kur ta dhja pra, ti me goce ishen që ka të qënë gjakizin.
Se Chihuahua, heqë me gotës në gjakizin, ka marrë në klasën, jam zysha, për ty po në 5 minutës. Qa doni t'ju bëj, keni kap liber me dorë, keni mësu gjë? As ju ja tregoj unë juve. Kur bëhem e mirë me juve, fluturon juve, pa ajtë të ju atregoj unë ju tashi. Qa doni me not, ju ngle me not register, mini test, provim 3 mujori që dytë në parë, ajtë ju atregoj unë juve. Ti, shko me që kej gjisë një zyshës, hajde, qoh. Ti, qoh, më më rritë më shofë, është shumë e bukur jam. A që, ajtë ju atregoj unë juve. Ju kam dorë, tashi sa ju kam dorë, ju atregoj unë juve. Qa janë këtë bak të nëzanës kështu bre? Hajtë ju atregoj unë. Po I kërgjoja ne, alo Stacey si e, ja se po vi me avion privat, po ma ka ble I dashuri, po. E me mirë se e kam kështu me lekat e të dashuri, me hotele, me gjona. Po ja se po ulem, po kë shoferi nuk po më lërhat. O gjagje, dhe I kështu qiklutëm, së është vendi im kë. Oj kë, për të resë do ulem unë I herë. Shofera I e piloti, qa që e piloti me piloti, jo zoti madh. Nuk e di se qa, nejse. Ja se do vi shpirt, ja për pak minuta, për pak orë, jam atje. Mirë shpirt, haj të puq, qao. Mirë pafshme, zi po pres, do knaqemi. Hajda. Gjas me avion privat, una. Zoti madh. Se gjitha një të dashur ashtu, si s'më më mori njëri mua. Ku I kam? Ua, ka marru karikusën do më fike telefoni. Gjaje, I lumë të tashi. Ta lirova venin. Oj ky. Ku do ule mu? Këtej, ku jam? Më kam fut në fund të avionit, o zoti madhë, më këtu merë në ment. Zeza, unë kam frikë fluturoj. Kam ule dhe në fund të avionit. Ti them në stewardeze. Që ka gëqone. Sa I mirë që ka... O djali, mund të ulem atit e ti, se këtu nuk ndi e mirë, po më merë në ment. Këtë dashur, po mirë, se unë s'do të bëj gjë, këtë dashur ti, po në madhe. Edhe unë kam të dashur. Oj, kë. Po, qa të bëj unë? Mirë nejse, hajt. Faleminderit që ndosht të video, që se ju pëlqeu jepini like, share, comment, edhe follow këtu në TikTok, se ndihmoni shumë. Edhe në Instagramin tim, Bredolika, hajt, ciao. Bredon. Hajde këtu, hajde. Hajde se kam I muhabet. Hajde këtu, hajde. Hajde. Pa laço mizeri, hajde. Ma qa ka ndodhë? Je mirë? Unë? Për bukuri. Ja, sim shef. Slay queen. O ti, more, palaço, more, mizerje. Si guxon tire. Ta marrë vesh nga tjerët. Ma kishe thënë vetë paktën. Po ta marrë vesh nga moza? Nga mimoza? Apo nga ajo? Sania? Zoti madh. Ulem pi kafe, qa më gjojnë veshët? Ama në mamë, thuj qa kam bo, se po më frikson kotë, s'kam bo gjë. Si më gënjenore. Se në ralishi. Po mire, birë, ti një tonë mua TikTok dhe më bënë mua ishtë të keqe. Po më se jam e keqe, hajde këtë ke mami, hajde. O pëse më bëna ishtë keqe, birë, më se jam e keqe, unë jam se kukull jam. Rëpë zoti dhe una, bëj atë që mendoj që është e drejt. Ti më dzera ty mu si ku jam ma e keqe a botës. Unë, me vërtet, them ty të palaço mizerje, kush e di unë. Po mamit ka shpirt, o zemra I me ojulli mamit. Hajde, po se mi follow në Facebook, hajde ke mami, hajde follow. Se na mërzite, du t'i kem plazh, du t'i kem pishina, ja ku I ke, ja. Ja, opa. Los tashi, edhe mos na bërë mujt këtu katë. O ma, seriozisht e ke, po tallesh me mu, thash, dua t'i kem pishina, dua t'i kem plazh, ti mësia mu blen pishin kalamajsh, pishin bebesh. Tau. Avash mi mam, se mami ka menu për t'mirën tate. Se ja dalësh jashtë aty, përvëlohesh nga dielli, shumë vap. Këtu nes kondicionerin, e mush te me ujë, e mush pak me ujë, se ma lak gjithë kuzhinë ma bën. Ta tregoj unë të pastaj. Edhe knaqesh tu, qupa-qup, lahesh, edhe marrë punë. Shkosh në plazh në pishina të pagush lek për shezlonin. Lek për shezlonin, unë ma ato lek, blej, kështu, paguj drita ujë, se po nga të rohe, ma ato lek. Ja, ma mushe këte ma ujë, knaqe këtu në kuzhinë, qupa-qup, edhe kondicioner, fresk, as lek. Qa fletoj mam, po ishin nga shtëpia këtë, se kush vjen shtëpi thot qa jem duke bo këto. Jepja dhuroja, bëja dhurat një kalaman aty, gëzoni një kalaman. Isha qa është kjo? Avash e Brendon, avash, qëtëso, avash.
Se po bëja shaka, kjo s'është për ty, është për kushërinë tënd vogël, për shpirtin e hallës vet. Se për ty zbligjaun, ka ble ball rrobe. Hajde tash, ke dush lart po deshe me shku me ula. Hajde, ma rregulloj që këtë kur të vi shpirti i hallës vet, tash shikoj të lumturohet. Nëse ju pëlqen kjo video, jepini like, follow në TikTok për më shumë video. Faleminderit shumë, ciao. I lava ato herë të tjera.